Argjendi largohet nga programi I dashurisë, por cila është vajza që I ka rrëmbyer zemrën Argjendit? Argjendi ka deklaruar ditën e djeshme që do të largohej nga programi pasi nuk e shihte veten me asnjërën nga vajzat aty brenda. Ai është shprehur se është duke njohur dikë jashtë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por nuk tregoi asgjë më tepër nga jeta e tij sentimentale, por cila është ajo vajzë që I ka rrëmbyer zemrën Argjendit? Thuhet që ajo është një simpatike shumë e bukur, pasi e kam parë rrugëve të Tiranës së bashku me Argjendin, por nuk dim asnjë detaj më tepër nga jeta e saj apo emrin. Por dim të themi që Argjendi u largua përfundimisht nga emisioni I dashurisë dhe nuk do të kemi mundësi ta shohim më në ekran, por I urojmë atij lumturi me personin e zemrës. Thank you.